Peqa, javën tjetër pritet që SPAK të marrë dhe verdiktin përfundimtar sa i takon hetimeve për çështjen e sterilizimit. A do ta pranoni këtu cilat do qoftë vendimmarrja e prokurorisë? Ju a kam thënë, jam i hapur në dispozicion të hetimeve që në kryet herës dhe jam i bindur që ajo çfarë unë mendoj se është drejta ime do të përballet në gjykatë dhe jo në prokurori. Dhe në spari, si që ju e dini, unë jam përpjekur të jem në marrëdhënie institucionale me organet e drejtësisë, kështu që, si që dini, ka patur një seancë dhe do të ketë dhe një seancë javën e ardhshme për këtë vendim. Megjithatë, për interesin e tuaj, si që ju e dini, unë jam një person hetim prej tashmë 4 muajsh. Vi këtu çdo të premte për të për paraqitur në zbatim të një vendimi gjykate, si person hetim. Ndërkohë, kur kam kërkuar aktet, më është vënë përpara një urdhër i kancelarës që flet për palë të treta. Atëherë, duhet të mandajnë, jam person hetim apo jam palë të tretë? Si palë të tretë, sigurisht ka tjera çështje, po unë jam person hetim dhe udhëzimi i përgjithshëm i këdërgjusit SPAK-ut i shtatorit në lidhje një flet për një proces verbal që mban prokurori shënimet e shpenzimeve dhe jo personin e tim. Personin e tim në fund të hetimit, siç e vendos gjykata, provon shpenzimet. Kërkuar të hetohet, pse nuk u vënë punë 2 vjet e gjysmë, por u mbajt aty, ndërkohë që nevoja ishte ulurice. Dhe ndërkohë kam kërkuar të hetohen avantazhet që ka sjell kjo kontratë krahasim me kohën kur nuk përdoret centrali sterilizimit.